amnistia e përgjithshme fiskale dhe penale, që shpresoj do të ketë mbështetjen e plotë të parlamentit pa dallim ngjyrash edhe përkatësisht partiake, është një domosdoshmëri për t'u dhënë të gjithë shqiptarëve që prej 30 vjetësh kanë punuar dhe jetuar me punë ndershme në emigracion apo në vendin tonë, të gjitha kategorive mundësinë që të formalizojnë të ardhurat e tyre nga puna, duke formalizuar të gjitha ato ardhura që nuk i kanë deklaruar për 1001 arsye dhe duke i futur paratë e tyre në bankat e vendit. Ashtu sikundër edhe formalizimin e të gjitha aseteve të tyre. Dim shumë mirë që në këtë vend ka shumë asete të pa formalizuara ose asete që nuk janë në emrin e të vërtetëve. Të vërtetët do kenë mundësinë që të shfaqen dhe të formalizojnë asetet e tyre, në qoftë se nuk duan që pas përfundimit të amnistisë asetet e tyre të jenë objekt i ligjit për asetet kriminale. Do trajtohen njësoj si asetet kriminale. Nuk është e mundur më që vendi të mbaj në kurriz peshën 30 vjeçare të pasurive kriminale. Këtë çështje ne e kemi adresuar dhe në këtë front kemi filluar një betejë që do ta çojmë deri në fund. Për fat mirë, institucionet e reja drejtësisë që kanë hyrë në këtë proces dhe posaçërisht SPAK-u janë vënë në lëvizjet plot dhe po provojnë dita ditës se janë në drejtimin e dur. Të gjitha dosjet me kërkesa për sekuestrim po trajtohen nga SPAK-u dhe vendimet e para të gjykatës speciale janë shumë inkurajuese, që askush nuk do të shpëtojë nga rrjeta e OFL-s dhe e drejtësisë lidhur me asetet e vëna me krim, por natyrshëm kjo ka krijuar një pasiguri e cila nuk ka bazë, sepse OFL-ja nuk ka subjekt të vëmendarisë vetë askënd tjetër përveç atyre që kanë kryer krimet e parashikuar në ligj, por ama duke e ditur të gjithë ata që janë shqetësuar se kanë para të fituara nga puna në Xhez, se kanë asete të pa deklaruara, janë vënë në një lloj pasigurie. Për të adresuar këtë pasiguri dhe për të njohur të drejtën e formalizimit të gjitha atyre që vinë nga djersa e punës ndershme, të gjithë emigrantëve shqiptarë që kur kanë shkuar dhe kanë kaluar për herë të parë ufirin e botës, nuk i ka pritur njëri me krah hapur, por kanë bërë gjithë farë punësh dhe kanë kursyer për të mbajtur veten dhe familjet e tyre. Këto janë kursime të ndershme për cilat ne do të hapim rrugën e futjes në përbanka, duke i përjashtuar nga çdo lloj kontroli i çdo lloj natyre të regjimit të jetës përditshme, siç ka ndodhur dhe siç do të ndodhë mbas amnistisë. Sigurisht që nga amnistia e përgjithshme fiskale do të përjashtohen kategorikisht të gjithë ata që i kanë të ardhurat e tyre nga krimi, dhe sigurisht që amnistia e përgjithshme do të jetë fiskale dhe penale. Dhe do të votohet këtu me 84 vota, që nuk do ketë shans që të vijë njëri dhe ta kthejë mbrapsht për arsye politike, por të gjithë ata që paratë e tyre i kanë nga krimi janë të paamnistueshëm. Ashtu sikundër janë të paamnistueshme të ardhurat e politikanëve
dhe të rrethit tyre familjar, të gjykatësve, të prokurorëve dhe të rrethit tyre familjar, të punojësve të policisë dhe të rrethit tyre familjar, si edhe të gjitha tyre drejtuesve të shtetit që janë subjekti deklarimit pasurive. Për këtë kategori nuk ka amnisti. Dhe parat apo asetet e këtyre kategorive që janë subjekti deklarimit pasurive nuk mundet asnjëherë të legalizohen nëse vijnë nga veprimtaria e palishme, ashtu si kundër, për t'ju përgjigjur edhe një herë pyetjes së përsëritur të shumë njerëzve që pse OFL-ja merret me kriminalët dhe nuk merret me politikanët, pse OFL-ja merret me kriminalët dhe nuk merret me gjykatës dhe prokurorët, sqaroj se OFL-ja ka objekt të ofensivës vetë persona që e kanë kryer procesin gjyqësor, pra personat të dënuar. Ndërkohë që politikanët, apo gjykatësit, apo prokurorët, janë subjekte të deklarimit pasurive prej shumë vitesh, dhe i takon institucioneve të drejtësisë që të shohin për çdo rast si pas nevojave të tyre për hetime, burimin e pasurisë së politikanëve apo të gjykatësve. Sikundër shpresoj që më herët se vonë, SPAK-u do të kalojë në fazën tjetër të atij procesi që ka nisur me reformën drejtësi, ku përmes vettingut kanë dalë jashtë sistemit shumë gjykatës dhe shumë prokurorë, pasuria e cilëve ka qenë e papërligjur, dhe do të shoh dhe do të thras, ashtu si kundër është edhe në atë formularin e Bundestagut, ashtu si kundër me siguri do tjetë edhe në kërkesën e Komisionit Evropian, që gjykatësit dhe prokurorët të përgjigjen jo më para Komisionit Vettingut, por më para drejtësisë, dhe të argumentojnë burimin e pasurisë së tyre që rezultoi e papërligjur gjatë procesit vettingut. Kështu që mos t'i ngatrojmë gjërat, operacioni forca e ligjit është një operacion policor dhe nuk ndodh në një vend demokratik që operacionet policore të zhvillohen kundër politikanëve apo kundër gjykatësve, të cilët nuk kanë kaluar nga rruga e drejtësisë. Operacioni policor forca e ligjit zhvillohet në adresë të gjitha tyre subjekteve që janë dënuar apo janë akuzuar nga institucionet e drejtësisë, jo nga parlamenti, as nga partit, as nga prokurorët popullorë të tribunave të konferencave të shtypit. Kjo besoj ne ndihmon për të sqaruar që asnjë nga këto faza dhe asnjë nga këto veprime nuk përjashton njëra tjetrën. Pra, veprimtaria e OFL-s është e fokusuar tek ndarja me thik midis paras së fituar nga puna, qoftë kjo para e fituar dhe e deklaruar, qoftë kjo para e fituar dhe e pa deklaruar, siç është paraja e kursimeve të emigrantëve që për një mijë arsye kanë bërë shumë punë në zezë në vendet ku kanë shkuar, apo siç është paraja e shumë, për mos thënë të gjithë, sipërmarrësve këtu në Shqipëri, të vegjël ose të mëdhenj, që nuk kanë deklaruar të gjitha të ardhurat e tyre, por sidoqoftë janë të ardhurat nga puna. Dhe për këto të ardhurat duhet dhënë mundësia që të formalizohen duke i amnistuar, natyrisht me një komision, me një taks e cila do tjetë shumë e favorshme, siç është në të gjitha amnistit fiskale dhe penale të planetit, për të përdorur për investime përsëri për njerëzit, ama me një afat caktuar. Dhe mbasi afati amnistisë mbaron,
çdo para dhe çdo aset që është jashtë sistemit formalizuar konsiderohet para kriminale dhe aset kriminal. Dhe trajtohet njësoj si parat dhe asetet e krimit. Nuk ka më asnjë tolerancë të mundshme nga ana e shtetit. Dhe këtu dua që ta kemi gjithë parasysh që ne po përgatitemi të hymë në një tjetër nivel që lidhet me nevojën që ka vendi, por edhe me përputhjen e sistemit kontrollit me sistemin evropian të kontrollit që do të kërkohet që të regjistrohen, të deklarohen këtu në Shqipëri të gjitha asetet dhe të ardhurat që shqiptarët kanë jashtë vendit dhe shteti shqiptar do të ketë detyrimin, por edhe kapacitetin fal koordinimit me tjerët për të kontrolluar të ardhurat dhe asetet e shtetësat vetë jashtë vëndit. Kështu që kjo është një thirje në radhë parë për të gjithë ata që janë biznesmen me të ardhura të konsiderueshme që kanë asetet jashtë vëndit, që t'i deklarojnë duke përfituar në amnistia dhe të mos bëjnë shakara të cilat mund të kushtojnë shumë shtrenjtë pas përfundimit të amnistisë. Amnistia do të vinë parlament shumë shpejt, do të konsultohet paraprakisht me grupet e interesit, por jo shumë gjatë, dhe do të vinë parlament për të bërë pjesë e gjithë ti procesi përpjekje për një zhvillim të ri të konsiderueshëm ekonomik dhe social të vendit. Në vijim do të kemi dhe masa tjera të kësaj natyre, por gjëja që dua t'ju them të gjithëve është që këto masa, amnistinë e përgjithshme, fiskale dhe penale ta shikojmë si një masë që duhet të jetë bipartizane, që nuk duhet ndaj partit, nuk duhet ndaj individët që përfaqësojnë këtë popull, sepse kjo është në interes të gjithë qytetarëve që janë në emigracion, të gjitha familjeve që kanë lidhje me ata që janë në emigracion, të gjitha atyre që kanë jetuar me një biznes të vogël, apo të gjitha atyre që merren me biznes në Shqipëri. Dhe mbi të gjitha, kjo nuk është në interes të askujt ndër ne, sepse ne që jemi këtu, nëse kemi gjëra të fshehura, nuk ka amnisti që na i lan. Edhe herët ose vonë do duhet që të vijë dita e shumë pritur nga unë të paktën që të ndahet kjo punë, kush është kush në këtë histori, se që jemi të gjithë njësoj nuk diskutohet, mjafton të na shikoni nga gjatësia, por është e pa diskutueshme që ashtu si kundër pemët si janë njësoj, si kundër kafshës si janë njësoj, njerëzit jo nuk janë njësoj, dhe ata që merren politikë absolutisht nuk janë njësoj. Ka nga të gjitha dhe besoj që kjo ndarje do të vi, si që po vinë shumë ndarje të rëndësishme pak nga pak, por hapas hapi dhe pa u lëkundur në këtë vëndin tonë që deri para disa vitesh duke i sikur s'kishte shans të dilte nga kthetrat e atyre që e mbajtën peng për shumë e shumë vite dhe s'kishte shans të shpëtonte oligarkisë më të madhe financiare që ishte oligarkia e gjykatësve dhe prokurorëve. Tani po e shikojnë të gjithë që ajo oligarki po shkërmoqet, por është e sigurt që nuk kanë parë gjë akoma. Faleminderit.